E pra sot është 8 mars dhe besoj që është momenti i dur për të folur për një libër i cili titullin kryesor ka Vajzat për Shqipërinë. Është pikërisht ky libër, është libri i autores Edlira Gjoni që ne kemi sot në studio dhe ne falenderojmë vërtet sepse sot ka një ditë të ngjeshur Edlira për promovimin e këtij libri. Vajzat të gjeti pak minuta për të qenë në studion ton për të promovuar dhe për të na shpjeguar si vjen ky libër në dorën e lexuesit dhe natyrisht në ditën e 8 marsit apo jo. Jo më kot. Jo, sigurisht jam kot. Faleminderit, mirëmëngjesi, gëzuar Aulona, gëzuar Anorës. Faleminderit. Dhe të gjitha vajzave Borës, të gjitha vajzave që janë në jetën tuaja. Vajzat për Shqipërinë është një libër që sjell 51 portrete, 51 karakteristika, vlera të vajzave dhe është një numër që përkon me 51% të popullsisë shqiptare. Prandaj edhe është përzgjedhur. Në këtë libër nuk flas për festën e vajzave të grave, as për protestën, as për dhunën, sepse janë terma që na kishin lodhur, prandaj pikërisht këto më shtyn për të flasur për vlerat, që unë flas për vlerat, dhe ti përmbledh në këtë që nga shtatori 2017 në fakt kam hapur faqen e Facebookut Vajzat për Shqipërinë me të njëjtin emër, dhe pastaj edhe Women Can, sepse unë mendoj që vajzat janë ato që do munden të sjellin ndryshimin në Shqipëri, se pasi i kemi që nga shpallja e pavarësisë deri më sot që u bestojnë burrave dhe nuk kanë arritur gjë thash, të shikon ti kthejmë syt pak edhe nga 51% tjetër i popullsisë, dhe unë jam e bindur që ato do të munden ta sjellin ndryshimin. Prandaj në këtë libër flas jo për kompetencat e secilës prej tyre, jo për arritjet, nuk janë histori suksesi këto të 51, unë flas për kompetencat, unë flas për karakterin. Dhe në karakterin e vajzave shqiptare kemi shumë vlera që ne nuk i vëmë re, ose ja na shkalojmë sepse na pëlqen, ose jemi mësuar të asociojmë vajzat me disa gjëra që janë ose glorifikimi i showbizit në jetën e suksesshme, ose në biznes, ose në krahun tjetër ekstremi tjetër është kur vajzat e gran vriten dhe pastaj bëjnë lajmin e parë, kryelajmin dhe kryetitullin. Unë zgjedh vlerat. Këtu nuk shikoj për shembull doktoratura apo ku diun se çfarë nga këto lloj vlerash, por shikoj për shembull vizion dhe angazhim, motivim dhe art, vendosmëri, integritet, dëmshuri dhe empati, risi dhe kreativitet, vizion dhe perspektivë. Pra këto janë cilësitë e këtyre grave dhe vajzave që ti ke zgjedhur për të sjellë përmes historive të tyre. Po cili është mesazhi, Edlira? Cili është mesazhi që kërkon të përcjellësh bashkë me këtë? Është shumë i thjeshtë në fakt. I gjithë libri është i thjeshtë Blendi, dhe në themel ka një gjë që është akoma më e thjeshtë, mirësinë, modestinë, dashurinë. Të flasin për gjërat që nuk flasim, ato që në fakt e përbëjnë jetën tonë. Kur të vdesë secili prej nesh nuk do thot askush që vdiq doktoresh, profesoresh Edlira Gjoni. Do thonë që kur ishte e mirë apo çfarë la nga mbrapa. Dhe ne në jetë rendim mbas rezumes. Përpiqemi fort që të jetojmë se çfarë do të thonë të rezumeja për ne. Ndërkohë që kur ikim nga kjo jetë duam që patjetër të lëmë diçka që ka lidhje me karakterin tonë. Dhe unë pikërisht thash pse do të nuk është se kultivojmë shumë domethënë. Jo, dhe unë thash po pse do të presim që të vdesim për të folur mirë për njëri tjetrin kur ne mund të flasim mirë ndërkohë që jemi gjallë. Dhe kështu që glorifikoj vlerat shqiptare të cilat ta na shkalojnë. Do të themi sekret të vogël. Kur isha duke në herët e para 10 emrat e parë që kam shkruar, e kam mbajtur faqen e Facebookut pak të fshehur, nuk e bëja publike, nuk e dinin njerëzit kush ishte mbas kësaj faqe, e bëra enka sepse kisha frikë se në Shqipëri të flasësh për vlerat të duket patetizëm. Domethënë të marrin pak si naive, thonë ç'është kjo tematik, ç'na duhet tani të flasim për kurajon, të flasim për përkushtimin, të flasim për vajzat në një këndvështrim tjetër. Këto e vrau, kush ka ndonjë sensacion brenda vetëm pas kësaj gjëje rendi. Dhe unë thash jo, po të flas për njërin mbase nuk bën shumë zhurmë, as për 2 as për 10, po sikur të bëj 51 se kaq jemi, atëherë mbase bëj ndonjë zhurmë të madhe. Janë gra me profesione të ndryshme, le të themi secila me të veçantat e veta, po çfarë i bashkon këto 51 gratë? Përdusi përbashkët është modestia dhe leadershipi udhëhequr nga karakteri. Siç e thash, nuk kam marr gra që nuk të bien në sy. Le të themi kot, do thoni ju çfarë vlere ka numri 30 që është Edlira nga Dita. Se nuk ka arritur asgjë, mund të thonë njerëzit që nuk ka arritur, nuk është numri 30, një nga numra. Nuk ka arritur asgjë në jetën e saj, mund të pretendojnë njerëzit. Në fakt ajo ka arritur më shumë se shumë kush prej nesh për një arsye shumë të 22-shi. Edlira. Po ta shikosh është një grua mjaft e thjeshtë dhe gratë që merren me startup dhe me biznes do thonë pse ne janë duke më thënë pse në librin tënd nuk ka histori suksesi nga biznesi. Nuk ka enkas, është zgjedhja ime, për ato flisni të gjithë, për ato ka faqe pafund, ka intervista, ka emisione. Unë dua të flas për Edlirën që në kushte skam i varfërie tregon elemente leadershipi që të ulën tokë. Domethënë duhet ta shikosh me të drejtën në sy se si ajo në ato lloj kushtesh shfaq leadership. Çfarë do të thua? Çfarë do të them? Do të them që organizonte në kushte skamore, organizonte merret
tubin të keqin mami, kalojmë në krahun tjetër. Jo tani, mos i fol motrës me atë gjuhë, më thënë me një shumatore vlerash që mua më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme. Dhe thash, kjo është tipike e nënave shqiptare, sa ka dhe ishte shtatzan me fëmijën e tretë ndërkohë që merren në ato kushte, në ato të ftohtë në Shqipëri dhe ka ndodhur në ditën që njëra nga partitë në Shqipëri bënte asamblenë e vet e veshur me Gucci dhe fliste për varfërinë. Këtë ditë e kanë postuar për shembull posimin. Po lexoj ndërkohë pikërisht këtë moment që ndër të tjera çfarë ajo thot në librin tënd, më pëlqen se ajo thot çdo mëngjes është i vështirë këtu tek unë, çdo lindje dielli është e ftohtë, ama e gdhi me shpresë dhe energji të re. Një ditë do të bëhet mirë edhe për ne, jam e bindur, të gjithë ne një ditë do ta kemi një jetë më të mirë. Pra edhe pse kam të sigur që ajo nuk e ka të lehtë jetën e saj, megjithatë ajo gjen forcë, është gjithë secila prej tyre ka një karakteristikë, domethënë kur kam nxjerr kuotën se secila prej vajzave që i kam quajtur kështu ka një kuotë dhe ka një përshkrim, ka një titull karakteristik vlere të leadershipit, pastaj ka dhe një kuotë të vetën dhe shpjegimin tim. Dhe gjithë secila është frymëzuese dhe ky libër është një frymëzim. Nuk është shpjegim dhe nuk është as glorifikim i arritjeve të tyre në jetë. Ka shumë vajza në jetë që kanë arritur shumë më tepër se sa këto të 51 në libër. Por mua nuk më interesojnë arritjet, mua më intereson karakteri i tyre dhe frymëzimi që ato sjellin. Kështu që më thoni tani shpejt, kur do ta prezantoni këtë libër? Sot cili është aktiviteti? Në orën 9:30 tek Muzeu Kombëtar Salla UNESCO mblidhen 51 vajza dhe gratë që janë në këtë libër për të na folur për vlerat. Dhe janë të gjitha modeste dhe thonë, jo, ne shikoj ato vajzat që dalin në televizion, i them, jo ato dalin, unë dal. Sot do dilni ju, 51 jeni ju që njerëzit duan të takojnë këto 51 vajza të vinë sot të themi faleminderit që e bëni Shqipërinë kaq të mirë. Salla UNESCO? UNESCO në Muzeun Historik Kombëtar në qendër, hyrja nga qendra. Nga qendra, ora 9:30. Në 9:30. Shkëlqyeshëm. Okej, mirë. Përgëzoj për këtë punë, edhe e di që e bën me shumë përkushtim. Me shumë Ti mund dashuri. të ishe qenë njëra nga këto 51 vajzat. Të gjitha jemi. Sipas meje, por Të përgëzime për falenderoj. punën. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për hapësirën. Ishte kënaqësi. Okej.